Për shëndetje tonë dhe mirë sartë në Gamecast TV, unë ju me ci. Sina po ka hera e di, mos u idhnoni, ka dale, kom pas punë. Jumë konë shumë zonë, edhe ma në fundë kom pushu, është ora 12 diçka. Edhe si që shë keni pa në titull, e kom marë një kamerë 3, më ka ardhë prej jashtit, mos në lashtë zoti pa dajtë, se daja ma ka që, është Panasonic HDC HS 100. Që ku kjo kamerë, o shumë e mirë. Na nesër e testojmë këtë kamerë, edhe këshirëm kvalitetin është full HD, dhe me thonë 1920x1080, edhe nesër e testojmë edhe këshirëm qysh po nxiron kjo bish, e ka zoomin shumë të mirë, edhe e kom, si që shko mujtë me pa në internet, e ka perfekt kvalitetin, që do të thotë kvaliteti është më i mirë se çaj aparati atje, nëse këshyri diçka më larg, edhe normal çaj lensi që ti aparatit ten, a qëtu e tja? Qërë po është hamë zashtu, qëka e të botë? Që qëta zhvite ti veç pas pak. Që kjo lensi qëtu, vjen me aparat. Edhe që kjo nuk e ka kvalitetin e mirë. Shala nuk thaj diçka. E që kjo e ka kvalitetin e mirë. E kini pa video në fundit me Hamzën që e kom qitë. E ka HD edhe mirë në gjiron. Edhe mu po më pëlqen që kjo kamera se e ka baterinë e mban deri në 3 orë. Para me ndonjë në 3 orë, shumë e thjesht. Edhe mundeni me këthy vetë ekranin që shdoni. Kjo kamera është për vloga më e mirë. E tash na po gjuhem te Hamza me kështu çka ka bën. A ty bim biçë taj po. E pse s'ka zosh? Ajo, a o shkjo online as osh? Online, online, e kom hek zonë, mos pe hajmë copyright. Jo mos e ndojt se hajmë copyright. Qa po thu ti e hajmë? E cita loj ki tjera? Kam që ti Clash Royale, kam Dream League, kam FIFA Mobile. E që ka pëllun ma shumë ti? Po këta e kam marrë ma tre, pëllun më përmu që tash. Po, a? Yes! I dytin! Qërë deli pari është? Lese të të iPad që ashtu. O, du të më deli pari. Neee! Jo, shmi, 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 po i arzit e mor bateria që tu e nxeve këto, ka du me kërsit? Qajo, ika, shumë. I sa tje? I dytë, ja? Du të më mëru ma mirë se 4. Ashtë du të më mëri ato. Po ta shte i dytë, ja? Ku me ditë ku që tu më... Aje tu e këshyre dhe që tu harten, mapen? Po. Mu përgadit për këthesat. Ku me ditë ku ka shku qaj që? Hadi ta më një, a fitoj që, a fitoj e? A ju ikë shpejt ndohet, shumë. Pas ke edhe bust, që shdo të mja fut bust. U, të mamë, bro. Kryje që të mape dhe tregome i lojnë atjera, si i kisho. Hasde. Që 200 ore, 200 ore, ha më zotë shku. Mërë një tërën mëre? A, s'ku mëte. Mëte, mëte, ajde, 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 a e lëshon automatikisht kjoj atë shpicin kërë e mera? E kom pëtje kërkema e të i ri është. Audi TT, a? I dyshi. I dyti. A R8. I dyti jam. Bravo. Apo mi të regon tash? Next. Ha? Bëgjash. Apo mi të regon Hamza? Të ban! Cikaj! Qaj e të utranu pash zote? O, o, e sleve! O, e sleve! O, i sleve! Këjtë iPad-a e ka të mithy. iPad-a, atë që është e ka em një bja. Misat, misat. A, del pishtu i trego milion atjera, që farë i kjo? Ik, mojt. Ajo se, save now. Une e këm boni... Si të to, ticket! E, une e ku bo një prank me Hamzëna, me postu nesër Hamzëna.
Mas nesër? Ja, shumë. A, a, kur me pështu? A, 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 Ej, a me postu? Ja. Mas nesër, që to nesër, mas nesër, a? Ja. Që ko dertë? Pejtë më të kënë, së kënë, ledojnë për të ushin. Ndelë për të saj lojët, të regona e lojën atjera. Vetëm me të kalëzu kjeri ma të pëndu, okej. Dhe e mëre. Shumë. Ja, o ka bu e i mëre. Shka bu në ti nëse ti shli une që të lo. O me datë. Ha? Tjeri me i shpi. A bon me t'i shri unë e që të lojnë aty? Jo, që sa po... Qa po me në t'i unë? Ajda në bitu në shqitë... O, veç me mojnë këto fri. Ky djallë kur lunë, lojnë ashtë si qa që hindë në loj, dhu ti se është për një merë. Për nervoz e kuptaj, nervoz bona edhe unë kur luj, kur hupi në gëta ose diqka kur hupësha, Dëjsh abit thujsenë, amo, kur qeret, pret, kur e të folë une, pret se për të dhezi shuplak. Qa, Lamborghini. Ja që është për bjenë tash Lamborghini ku? Uran, që që ati ca është, po këmë në ta, në ta. Qa, ka bëho 3 orë aty më, e? Po dhe, shtë e shtë. Rarë jeti. Ja s'ka rarë, po kështë të t'i qa. Po, po. Ka rarë jetë i lave durët. Së qërë që të ku për cilët kjo? Po s'ka dhe është. A pëshe? S'ka dhe është. Më me dhe, s'ilje për të. Hadhe, dele atje të regomi që to, ashtu kështu ku me dash luj që t'luj. Qa kong, që shëkoja, Clash of Royale, a? Po, me më dojnë. Ti që tash ja ki njës me luj që aty Clash of Royale, a? Po. S'ka diqka. O. S'kena shumë bateri, Hamza. Ta shtin këtë lojë këto. A që ty pilen folderin e lojnëve? O, të mjetë. Tu jetë, a? Po, se vinë Clash Royale. Po, pëse si qite njerë e lojnët mi po? A ko këtu lavele e shka? Online, okrejt. Që është ti me njerë battle je me dikon online, a? Kom. Për një me, a? Kom, duhet me një në krejt. Mo, bre. Pse mo? Ma dhe ma shpit. Kuar, hep, web, web, web. Kam... Ko, kështë të më shku të nërë, që në rejë në krejt me hitani, këto apeshen legendary janë këto, letrat legendary me imi qëllë në krejt. Unë këtë parën, që dek jam shok, në klan nëse keni Clash Royale, unë jam në klan Kosova, galdzoju që, me kësi, kur hini që aty shkon... Shko kjo Eduardo. Zdive që aty është Kosova, shkon Eduardo, edhe kështu të keni këto. Ja, e vete ki shkru ti Kosova? Po, Kosova... Shka e të bëta? Që këtë janë të bëta që tash ata, dikush me dikon këto. A e që tash online, a? Të i këqyrë këta. A e të i këqyrë, a? Po, të i këqyrë. E që ka bëjnë këta luft, a? Po, që shumë mund me më këkonë dhe qepë këta. Pa mund të shti me lujtë, mos me këqyrë ta. Po, në që shumë. E pësë së pëllunë. Që? Qok, e kena me këllëzu drejt për drejt. Kena me qëllë këto, këto, edhe këto. A qëllë i ma shpejt, qëllë i se s'kom bateri i shumë telefon në nëllet. Video një më të i bo me telefon. Yes! Yes! Yes, I'm on 3, yes! Yes, du gema. Pa. Qka o kjo tash? Ju që e kini qef me lujtë edhe që e kini këtë lojë, shkruni aty në komente. Edhe unë e Hamza tash ma shpesh kena me bo video me që si. A je tash ti në lojë, a? Apo sëllëmon, a? Po. E që është qashë pëtë granatona i ty, a? Po, s'ko dhe, s'ko dhe, s'ko dhe, s'ko dhe, s'ko dhe, brava gjyti, njës. Ku, kësha kjoj madhe? E, po.
A dush këtu edhe mi pas këto shigjeta e këto krejt ma shumë e... Po krejt, duhet me qenë harë. Ja, i bën upgrade ato ma të forta, e ma të forta. Po, më shumë. Po vare, qëfar deki ti? Heke. Po kush, ha? Ani nejse, jo, na... Jo, jo, thash heke qëtë. Jo, jo, unë e pe kry që to, se s'kom shumë bateri më s'ponovit. Unë nesër e provoj këtë kamerë, e bojmë sikur një vlog me qëtë kamerë me Hamzë ndika, nëse kom ko, me Hamzë në fjallë, se kështu vetë në gjithë që shë testojnë videon. Edhe pritin një video nesër me qëtë kamerë. Edhe në bas nesër mu isha me bindë Hamzë, se ja kom po një prank, edhe mu isha me bindë. Me më thonë me postu në qatë video. Ju dua, ju përshëndes, shihim.